nga selia e bashkimit të demokratik për integrim në rreqicë të Tetovës, akuzojnë komunën e Tetovës për kontrata fiktive. Dega e Bashkimit Demokratik për Integrim në Tetov thotë se komuna e Tetovës ka ndarë qindra kontrata fiktive për militantët partijak. Pjesa më e madhe e tyre linçojnë nga rrjetet sociale si Facebook dhe TikTok, thotë në deklarat për media Merita Mustafaj nga Fronti Europian. Merita Mustafaj ka deklaruar që grupi linçues i Bilal Kasamit fyejnë në çdo njeri që nuk e përkra atë dhe komuna e Tetovës i paguan me para të qytetarëve të Tetovës, deklaroi Mustafaj në konferencë për shtyp. Në vazhdim u shpalosim skandalin e radhës. Komuna e Tetovës ka ndarë qindra kontrata fiktive për militantët partijak. Pjesa më e madhe e tyre merren vetëm me fyerje dhe linçim të njerëzve nëpër Facebook e TikTok. Në këtë listë të fshehtë të komunës së Tetovës, të cilën e kemi siguruar, të njëjtat janë pa numër anë, pa numër zhiro llogarie, si dhe nuk kanë të përshkruar vendin e punës ku do jetë i angazhuar punësuari. Puna për shkak të keq përdorimit të funksionit, e të cilët përsëri udhëheqësia e komunës ka gjetur mënyrë për t'i shpërblyer. I tillë është rasti i Adnan Selmanit, i cili është koordinator i grupit linçues të Bilal Kasamit, të cilët fyejnë çdo njeri që nuk e përkra atë. Në këtë listë ka edhe plot familjar të Adnan Azizit nga Lërcë, sekretar i partisë si dhe kandidat për deputet, të cilët partia i ka ratuar dhe po i paguan me para të qytetarëve të Tetovës. Lista ka edhe shumë emra të tjerë nuk shkojnë në punë fare. Lista përmban edhe funksionar partijak të cilët marrin rrok të dyfisht, si të zgjedhurit të Bilal Kasamit, gjithmonë në kurisë të qytetarëve. I tillë është rasti edhe me Sedat Sulejmanin, i cili ka marrë rroga edhe nga inspektorati komunal, por edhe me kontratë në vepër. E gjitha kjo ndodh kur punëtorët e NPK-s janë 4 muaj pa rrokë. Kur të zgjedhurit e Bilal Kasamit shijojnë lukset me paratë e tetovarëve, vetëm për shkak të poltronizmit të treguar ndaj kryetarit të partisë, punëtorët e shkret të NPK-s nuk kishin çfarë të shtrojnë në sofrën e ditën e bajramit. Të nderuar qytetar, pos kësaj liste që dua shpërndajmë, ditëve në vijim dhe publikojmë edhe një listë tjetër fiktive në të cilën janë futur disa qytetarë në mënyrë të rreme, vetëm për t'i mashtruar para zgjedhjeve që t'u amarin votat. Këto lista po na i dërgojnë vetë njerëzit e afërt me Bilal Kasamin, që nuk janë të kënaqur me atë që po bëjnë përfaqësuesit e komunës së Tetovës, duke favorizuar njerëz të afërt me kryetarin e partisë dhe duke anashkaluar ata që i plotësojnë kushtet ligjore dhe që me të vërtet duan të punojnë.